Rrahjet mes ligjvënësve në parlamentin turk nuk përbëjnë më njërisi për të gjithë botën, por këtë herë protagoniste të sherrit kanë qenë dy deputete gra. Debati nisi sërish nga ndryshimet e propozuara për reformën kushtetuese, të cilat synojnë zgjerimin e pushtetit të presidentit Recep Tayyip Erdogan. Në raundin e dytë të votimit, parlamenti ratifikoi 7 nga 18 nenet, duke i hapur kështu rrugën aprovimit të paketës së plot. Por situata kaloi në dhunë kur një deputet e partisë Erdoganu përposht i jepte fund protestës së ligjvënëses së pavarur Nezliaka, e cila rridhi vetëm në pranga në shenjë proteste ndaj një presidence më të fortë. Pak ditë më parë sërish deputetët u zunë me grushta dhe arsyeja ishte pikërisht e njëjta reformë. Paketa e reformës kushtetuese, e cila u aprovua paraprakisht, shfuqizon rolin e kryeministrit duke i dhënë presidentit fuqinë të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, të shpërndajë parlamentin e të caktojë ministra të kabinetit, zyrtar publik. Me këtë paketë, Erdogan do të mund të zgjasë mandatin e tij presidencial deri në vitin 2029. Por që paketa kushtetuese të jetë plotësisht e lishme, ajo duhet të marrë sërish edhe një aprovim të dytë në parlamentin turk dhe më pas të kalojë në referendum.